Live from Tirana. Live from Tirana. Intervista. Çfarë mendon pra për horoskopin, se nuk ma the? Po ma thuaj ti çfarë mendon? Po mendoj që është pozitiv dhe do të ndodhin gjëra të mira, do të ketë edhe Merkuri në retrograd për Nevinjakun, kështu që duhet kemi kujdes. Gjithashtu data 6 është konsideruar si një datë që do të ketë disa ngjarje të ndodhin. E besonte? Ndoshta. Besoj shumë. A? Nuk beson, no? Nuk beson, no? Pse nuk beson? Pse nuk beson? Nuk thjesht nuk. Nuk vi dot sepse nuk vi dot. S'pa e lexoj. Nuk e lexon. Duhet fillosh të lexosh. Duhet fillosh të lexosh. Patjetër. Meqen thotë ti po. Çfarë shenjë në horoskop? Jori. E di çfarë thot për ty horoskopi i këtij muaji? Mund të nisni një lidhje të re biznesi me një ose disa njerëz që jetojnë jashtë. Nuk kusht. Gjithashtu thot që për të parë të tjerë pas 12 ditëve do të ndihmoj për të parë ndryshime në projekte për cilat punoni. Do të keni edhe fat në dashuri thot. Tashi për këtë biznes si ku i kara pak pikës. Kurse për tirat nuk e di. Të ujorët vuajn pak i çik kështu nga. Ç'të të them? Nga çfarë vuajn? Vuajn pak nga janë të ndjeshëm, janë kështu, por nuk e di. E di. Kam dëgjuar që ujorët janë të ftohtë. Jan pak, janë. E po ta mos do. Çfarë shenjë në horoskop? Principi. Tetori do të jetë një muaj shumë emocionues për karrierën tuaj dhe kjo që lexuat është muzikë për veshjet. Konsideroni si një nga shenjat më ambicioze dhe si për kapshenin, reputacionin dhe integritetin e shumë për ju. Shumë vërtet. Si pesimist që jemi ne principët nuk ose besoj shumë në fakt. Ej ti, çfarë? Nuk e beson? Jo. Marrin vesh ndryshe. Nuk e beson horoskopin? Besoj që do ngel po aty ku jam. Me mua ose me? Po thonë me karrierën time. Në të gjithë se do të keni një karrierë, mos mërëni të kërkoni shefi tuaj rritje në pozicion apo kualifikime. Dhe në raport të dashurisë. Shefi im është prit gjithashtu edhe. Do ti maj për vete sukses. Po. Nuk është se jam nga këto që besoj shumë të horoskopi, por kjo horoskop që ka për këta të martumin. Unë jam e martume. Mos u trishtoni. Puna që keni, thot, do t'jeni shumë mirë, keni një periudhë shumë të mirë, sepse është hëna në virgjëresh, kështu që janë të dyja shenja toke, dhe shifni hajrin me pak fjalë. Sa mirë, shumë mirë, po më pëlqen. Çfarë shenjë në horoskop? Binjakët. U si unë. Kur e ke ditë lindjen? 23/5/1990. Me gjithë vit më vër. Tani të shohim çfarë ka këtu për binjakët. Thotë që ndryshime befasuese dhe optimiste në familje mund të fillojnë në një rrugë të re që do t'ju ndjekë në 6 muaj. Nëse gjërat sot nuk rezulton ndryshime me familjen, atëherë lajmi i madh mund të ndryshoni vend banimin. Gjithashtu për ata që kanë një raport dashurie, thotë do t'jeni energjitik. Me vëmendje me dashurie të tjera. Si të duket? Çfarë plani është ke që ndoshta ti ka gjetur horoskopi për këtë muaj? Karrierën. Se, çfarë synon? Synon ti nga Shqipërisë. Aha. Punoj të bëj një pas. Sa të bëj inxhinier. Punoj të bëj një pas. I believe I can fly. Live from Tirana.